Edhe murat kanë vesh. Ishte ky titulli i aktivitetit organizuar mbrëmje në Samartes para prefekturës së qarkut Shkodër. Në kuadër të projektit, përkujtojmë për të shëruar dhe parandaluar platforma komunikimit. Edhe muret kanë vesh, synon të rrisë ndërgjegjësimin mbi krimet e së shkuarës komuniste e të inkurajoj dialog me universitetet, akademiket, komunitetet lokale të mbijetuarit e krimeve të diktaturës komuniste, mediat dhe publiku në gjërë. Aktivitetin ndërgjegjësues u organizua me përmbledhjen e historive personale të mbijetuarve të krimeve të diktaturës ose të familjeve të tyre. Kuptohet që më shumë se në Shkodër askund tjetër nuk ka më shumë kuptim se sa këtu. Persekucioni ka qenë shumë i rëndë. Ato po diskutonim bashkë edhe me fëmijë të tjerë, tashmë janë prindër, janë krye familjar. Ata që kanë vuajtur në buxhet dhe jo vetëm në Shkodër, Shkodra ka qenë kryeqendra e me përsa i përket numrit të buxheve dhe të burgosurve politik, por edhe kampeve të internimit dhe vendeve të tjera të internimit, të cilët kanë qenë të panumërt në Shqipëri dhe gjurmët e cilave akoma sot nuk janë shlyer tek Tabreza. Kur flasim për historinë, është shumë e rëndësishme të thuhen të vërtetat. Kjo është një mënyrë për ta thënë të vërtetën, me originalitetin dhe pikrisht me atë ndjesi dhe me ato shprehje që i reflektohen asaj të kaluare që të cilën ta njerëz kanë vuajtur. Mjafton të lexojmë të kuptojmë, sistemi i lirive dhe drejtave të njerëzit është akoma larg. Dhe kuptohet që në atë kohë gjëja e parë ishte pikrisht cënimi i të drejtave themelore të njerëzit. Besimin në Zot, e drejta për të jetuar, për të votuar të lirë, për të qenë të lirë, për të punuar të lirë, për të shprehur të lirë, liberalizmi politik, pra çështjet e tilla të cilat në sistem u adresoheshin nga intelektualet që vazhdon të jetë. Disa nga këto që thash janë probleme edhe sot. Unë kam punu me dosjet e gjalla tash 28 vjetë dhe gjithë jetën time se jam asaj shtresa. Tash si autoriteti i dosjeve ka drejt ti hapi, ti verifikoj dhe të shofja, janë ta mama ato dosjet e gjalla të mija ma ato dosjet atje? Edhe të nxjerrin dhe numrin e fëmijëve që kanë dekë, dërta që janë 300 fëmijë të vegjur që kanë dekë, po thënë që shifrat janë matë muaja. Në qofë se dalën, aqë më mirë. Kjo është një histori, kujtes, jo vetëm kujtes për ne, po për kujtes edhe për brezën e ri, se historia nuk harrohet, mëse shtartme duhet me ditë mirë të kalumen. Di me thanë që jam rritë dhe kam jetu në familjen mund ka ke rrugat e uta ose e tisajë që quet, ajo ka qenë një rrugë që unë që e vogël, dhe dherë që ju banan mosh, kam përjetu dhimjet malë, se filote me familjen Pipa, me vlajnë Mjuzefar, avokatin në malë që e mytën e tësi, me zotin Arshi Pipa që e majtën 10 vjetë në Burgë dhe hiku në Amerikë, me nanën e tyne që sa herë Arshi Pipa dilte me majtë leksione për komunizmin në Evropë, atë e internoshin, la jo vdicin në internim, dhe janë gjithë familjet që njofë në të rrugë, tu fillu familjet Muka, Bushati, Kazazi, janë një pleja dhe ta nanash që unë njëmë rritë të pa ato nanam o me të zeza si ishin vra djemët o të maj djemët në përburgja. Për mesartit projekti synon të njohë dhe tiftoj për reflektim të rinjt, komunitetet dhe publiku në gjërë me trashëgiminës së shkuarës edhe muret kanë vesh, është vepër komplekse e para këti lojë në Shqipëri për nga përmbajtja sociale dhe dimensionet instalative dhe ushtrinë në disa qytetet e tjera përveç Shkodrës.